e di, po në kuptimin jo, ishte metaforë. Dhe të rrim pak për qefin tonë të marrim vesh kullat, të flasim pak midis nesh, të harrojm pak aktualitetin e tjerëve, të flasim pak për aktualitetin tënd kullat. Kush është Ilir Kulla? Cilat janë pasionet e tij në jetë? Se zanati dihet, ekspert sigurie femëre nuk them dot. Kam 7 zanate unë. 7 zanate do i themi sot. Me qira fjala, mos më mbasim kohë kullat. Njërin e kam me ty, gazetar, kam gazetar, pas shef. Gazetar i vjetër, po, gazetar i vjetër. Para që para 30 vjetësh. 26 vjet. Sa u bën 26, Kula, me që më the kam 7 zanate. Dhe me që ti e njeriu që të njohin të gjithë dhe unë e them me qëllim, her pas here dhe me një lloj humori kështu. Pak cinik, që Kula di shumë çka, po thot vetëm ato që ka dëshirë të thot. Tani, sa e vërtet është konstatimi im që e bëj her pas here çdo emision? Është i vërtet apo jo? Apo duhet ta vën dyshim veten unë? Është i vërtet për shkak se unë kam një parim që djua nuk është bërë për të thënë, është bërë për të mos thënë, për të shohur mendimin. A në këtë kuptim? Po. Në meqëra fjalla kulla, cilët janë gjashtë zanate të tjera? Se gjua hekur, gjua hekur sësh, po hekur bluan. Hekur fyen, po. U kulla, përveç ekspertit sigurisë, cilët janë gjashtë zanate të tjera? Se më te kam 7 zanate. Po tash unë jam një gazetar i mirë i vjetër. Gazetar 2, pra ekspert sigurie, gazetar 2. Ti më një gjithashtu edhe si një konsulent biznesi shumë të mirë, të rëndësishëm në përbot. Ushtarak që zanatimi parë, ku është themeli. Pra, në ndajmë nga ekspert sigurie, ushtarak është tjetër gjë. Sigurisht ushtarak, unë kam qenë në uniform për shumë. Ti ke mbaruar shkollën Skënderbej. Po, unë kam qenë në uniform dhe kam vajtë në uniform në moshën 13 vjeç. Që kur jetë kula 13 vjeç? 13 e gjysëm, sepse unë jam i lindur në mars. Dhe unë kam vajtë në 87. Prit, mos u fut detaje, më thuaj si zanate, pra, ej, sa u bën deri tani se pas ana iki, nuk i numërojmë dot. Hym te 4 pra? Te 4 apo. Ushtarak apo. 5, unë besoj që kam edhe një zanat të jashtëzakonshëm, që është ajo e njeriu të lirë, udhëtarit të madh, domethënë, kam shëtitur gjysmën e botës. Por nuk është zanat. Unë e kam futur në një lloj zanati, është shumë kreative në pjesën e vet. Po ti ndryshe nga ca budallën që dalin lart e poshtë dhe bëjnë foto, kështu selfie e tregojnë si agent turistik. Po. Ti nuk vete, kam shtypjen se ti nuk është udhëton për qef në shumicën e rasteve jo. Shumicën e rasteve unë udhëton për punë, po. Kështu që në këtë kuptim udhëtimi ka pa me një tjetër kuptim udhëtimi nëpër botë. Po. Ti udhëton për punë, pa ke një mision të caktuar. Kam edhe një zanat tjetër që nuk ta them, po. Pra, kur njerëzit e pasere e thonë, kulla është agent ose poliagent, a fusin kot kulla? Nuk e kuptojnë se që janë. Ata nuk kuptojnë edhe qëfar është agenti dhe qëfar është poliagenti. Ti shpjegoj njerëzit qëfar është agenti, qëfar bën shërbimi sekret, se njerëzit kam pashu në filma dhe bazojnë të filmat. Me që unë jam shkolluar në shkollat më të mira të inteligencës në përbot. Në përbot se ti ke fjallën për Italin një? Për Izrael. Izrael 2? Për Itali. Për Marshall Center që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Gjermani bashk, Hungari, dhe besoj edhe Kolegjin e NATO-s që pastaj janë gjitha vendet bashkë. Kolegjin e NATO-s prapë në Itali, më duket. Kolegjin e NATO-s është në Bruxelles dhe në Itali. Dhe në Romë. Po. Dhe ndërkohë ti më thua këto që i kesh... Dhe po them, pra shërbimet bëjnë vetëm një punë. Jo, pa prit. Pra shërbimet trektojnë informacione. Jo, ato janë gjëra tjera, ato janë kështu jashtë... Ato janë specializimet vogla, unë po të temë... Edhe po vizje për shërbimet, ha? Shërbimet bëjnë këtë punë, mbledhin dhe shpërndajnë informacione, këtë punë bëjnë. Po edhe tjetë punë bënë? Edhe tjetë punë bënë, qanë. Edhe mëse tjetë bënë publikisht. Po e bënë publikisht? Unë e bëjnë publikisht, po në një herë në karrierë, se kam qenë këshiltari sigurisë komtarë me presidentin Topi, më shdash të bëjë edhe zyrtarisht të punë. A, bravo. Ke qenë këshiltar i sigurisë komtarë. I Bamir Topi, sigurisë komtarë, këshiltari jashtë në gjithmonë. Jo, këshiltari brëndshëm. I brëndshëm. Po, po. Dhe pastaj ke qenë këshilltar jashtë me disa presidente, kam vështirë. Po, kam bashkëpunuar me disa presidente, përfshi dhe presidentin e fundit, përfshi dhe presidentin aktual, bashkëpunoj herë pas here në gjëra që kanë të bëjnë me kompetencën time, siç janë. Po ndërkohë ke qenë një moment saktuar, përveç se ke qenë kandidat për deputet dikur kulla, në Shkallë. 2005-ën kam qenë kandidat për deputet në Korçë përballë Ilir Usmajlit në zonën 83. Unë për Partinë Socialiste dhe Ilir Usmajli për Partinë Demokratike. Edhe nuk arriti të fitojë dot. Jo, ishte momenti, para zona ishte shumë e djathë, dhe vazhdojnë që në zona më e djathë e ati teritorit në qarkun e Korçës, e dyta ishte periuda kër Partia Socialiste shkoj në opozit, dhe ndjeshmëria ime në fushat ishte që
Unë do fitoj vetëm nëse gjithë Shqipëria do ketë, ndërkohë që ndodhi përmbysja dhe ne dolim në opozitë në 2005. U kulla, dëgjoj Arjan, jam shumë kurios ta di, pra, për të rikthyer edhe pak çaste vetëm kësaj punës së agentit. Ti the do më shpjegosh çfarë është agenti dhe pastaj poli agenti. Ndërkohë ti e thash pra, është një njerëz që mbledh informacione dhe ashtu, poli agenti është një njerëz që punon për shumë shërbime. Tani ti më shumë për shumë që se do ishe, ku do ishe kulla te i pari apo te i dyti? Jam i gradës lartë, jam i gradës lartë, do më thënë, që fëse unë sot do kaloj në shërbim kur të bënë reklutimin e rezervistë të ushteje shqiptare, mua më takon minimalisht grada kolonel, këshu që normal që do isha të poliagenti në rastin konkret. Poliagenti? Po, këshu pra jam i gradës lartë. Pra, ti thua që poliagenti eksistojnë kulla jo vetëm për filma, eksistojnë dhe edhe në realitet. Sigurisht, është një bota e shërbimeve, ne nuk e shojmë, por nuk do të që eksistojnë. Dhe që ta kuptojmë mirë atë. Unë kam qenë dhe pedagog, ta çuna dalë, unë kam dhënë mësim vazhdimisht, leksione të hapura, të mbyllura, kam qenë ndër pedagogët e Universitetit Mesdhetar, kam dhënë leksione her pas here edhe në Universitetin Ushtarak të Tiranës, edhe në qendrën në Akademinë Diplomatike të Romës, të Sioj, në Romë. Por ishte koha kur ishte ndjes pas Fratini që unë kam pas mik, ishte presidenti Sjojt. Dhe ndërkohë kulla shumë e çuditshme se ti ke një lidhje të pa imagjinueshme me qindra personalitete publike dhe jo vetëm politikës. Ndërkohë që njeh gjithë dynjan, pra, thua, unë kam 20 ca vite që të njoh dhe nuk arrit të vizatoj, të fut në një kornizë, është e pamundur, sepse për shembull, ti siç njeh pafund njerëz të UÇK-s, ish UÇK-s, që nga Thaçi e nga gjithë dynjaja që sot janë Hag, ti njeh shumë mirë dhe njerëz që nuk kanë pas lidhje me luftën. Sigurisht. Pra, ke miq, po themi edhe nga ana tjetër. Në të gjitha krahët. Dhe nga kundërshtarët e UÇK-s. Në të gjitha krahët. Është shumë vështirë që unë bëj armiq. Bukur. Pra, prandaj pra të thash. Por her pas here bëjmë armiq, se armiq nga secili armiqve dhe njemi. Po patjetër. Po, vetëm se një gjë nuk kuptoj. Më ke fol shpesh për njëjtë tua në Kosovë, në Majdanin e Veriut, bile je mik me Telal, me këtë, Telal Xhaferin, me Talatin, me Aliun, me Ali Ahmeti, me gjithë. Po, i kemi ca foto, po. Jam kurios ta di vëlla. Në Serbi a ke miq? Po. Po s'kemi fun asnjëherë për miqtë tonë në Serbi. Un kam qenë në mbledhjen e parë të themelimit të më çoi Alfred Mosiu, ishte presidenti i Shoqatës Atlantikut. Aha. Të themelimit të Shoqatës Atlantikut të Serbisë në vitin 2000, sa kishte rënë Miloševiçi. Dhe mes Beogradit ka qenë Zvilanovici, ka qenë Tadiçi që ishte zëvendës presidenti i Shoqatës. Dhe Zivulovici që është sot e kësaj dite presidenti i Shoqatës. Kam i kujt Shoqatë? Shoqatës Atlantikut. Ki parasysh NATO ka shoqatën e vet. Qartë, qartë. Në 99 bombardoi Serbinë, në 2000 ishin u hap Shoqata e Atlantikut përballë bashkisë, sepse aty bëhet ceremonia, ishte mbledhur gjithë populli dhe protestonte, sepse ishte. Dhe këta janë serb që janë shoqata e Atlantikut? Po, po, po. Janë akoma? Po sigurisht Zivulovic është president. Më falni sekond, këta janë në këto momente si ka raportet me qeverinë serbi? Po, me një pjesë qeverisë mirë, po pjesën tjetër se ki parasysh që qeveria serbisë të jepë sa po u ribë qeveria serbisë është ajo qeveri që unë kam thënë gjithmonë që është ultranacionaliste, kështu që një pjesë e qeverisë, ata që janë më të moderuar, kanë Vučići hyjnë të moderuarit. Vučići është një super bir kurve, Arjan, sepse kur rri me serbët fletë... A kështë e thënë anglishëm mirë të thënë? Fletë serbisht dhe... E thash kuptimin e mirë, jo fyrë, ja? Son of the beach. Fletë serbisht dhe rusisht dhe kur rri me perëndimorët fletë anglisht. Pra është... Kur fletë anglisht perëndimorët gjojnë atë që... A i e di që perëndimorët duhet gjojnë atë që gjojnë dhe kur fletë gjojnë e vetë, pasta e... Kë njef nga qeveria aktuale në Serbi, kula? Që ke lidhje, në kuptimi lidhje personale? Aktualisht asë njerin, kam takuar Dačići në vite për para, i cili... Dačići, mos është tipi që ka qenë prezident, duket? Jo, Dačići ka qenë... Jo, Dačići ka qenë ministri i kujtë? Ministri, ministri jashëm kryetar parlamentit dhe ka qenë një nga njerëzit më të afërt të Miloševićit, është kryetar i Partisë Socialiste. Është akoma? Po, është. Ai është partnerën qeverisë. Ore, kula, një sekundë, se të këtë emisioni kalojmë gjëra shpesë, vemi do të thëllësi. Po. Po këtë më dhe, ke njohë këtë që vranë Gjingjiçin? Po, e kam njohë Gjingjiçin. E ke takuar? Po, disa. Po, qatë tipi ka qënë, mëllë? Ai, mund të thëjë, ishte më shumë Gjerman se Serbë. Shua. Dhe unë mendoj që kjo ishte dhe arsye, pse e vranë, unë mendoj që Gjingjiçi është vrarë, është ndëshkuar për arrestimin që i bëri Miloševićit dhe dërgimin në Hagë. Atë gjë nuk ja kanë falur, sepse unë e them shpesh
Putinin, por kjo vlente edhe për Miloševićin, që problemi më i madh serbi nuk ishte Miloševiç, problemi ishte ushtria tjetër e cila ishte shumë ekstreme se Miloševiçi dhe ishin ata që e vranë Gjingjiçin. Ky parasysh që Gjingjiçi nuk është vrarë në momentin që i kanë qelluar tek oborri kryeministrisë, por është vrarë në makinë. Shoqërusi vet, kur ka hyrë makinë dhe ai ishte i plagosur, ka komunikuar radio me komandantin, me Legin, dhe i ka thënë se shoqërusi vet ka pas në pseudonime shqiptari, shqiptari. Dhe i ka thënë, jam shqiptari, i ka thënë, po ky çeka akoma gjallë. I ka thënë, ja, ç'a pret akoma, futja plumin kokës. Dhe e ka vrarë makinë teksa shkonte për spital, dhe kur ka mbyllë spital ka mbërritur vdekur. Dhe ka qenë implikuar shërbime sekrete në prasin e Gjingjiçit? Po drejt për drejt forcat e armatosura, nuk është se e kanë vrarë shërbimin e tij sigurisë. Po si ka mundi? Sepse unë ta kam thënë që ky smerte as i mas, domethënë nuk ishte as i dyshim. Jo, ai shkreti kishmar masi kishin bërë dhe atentat përpara, shkonte ai, por ai besoi që aleatët e tij perëndimor do ta mbronin deri në ekstrem. Por gjë që nuk ndodhi thua ti. Ka qenë naivi i radhës. Naivi i radhës. Sigurisht. Se duhet thënë që ai ka qenë me një orientim pro perëndimor të theksuar. Jo, ai kishte ndarë mendjen që do ta fuste, do bënte ndarësim të shpejtë në NATO të Serbisë. Por kjo gjë nuk do të ndodhte sepse rusët ishin brapa vrasjes ti? Po ishin gjithë, ishte kisha mbi gjitha, pastaj ishin rusët, ishin, po ishin vetë serbët, se s'ka nevojë se ne e themi rusët, ne ishin. Në fakt janë vetë amigo. Në fakt janë vetë ata, s'ka nevojë për imagjino sikur Serbia të kishte potencialin atomik të Rusisë çdo na bën. Ole kulla, dëgjoj me qira fjala. Ky ishte kulla, ky ishte gjithë kulla në pak fjalë, në pak minuta. Ndërkohë kulla fëmijës të kam pyetur asnjëherë. Një sekond. Sepse nuk duhet të më ikësh për kallamishtë, duhet të më rish atje të pyetë mia. Po. Se ti po të fillosh ti smaron kurs dhe historitë tuaja janë pafund valla. Po le të rim pak të sa gjëra pikante. S'kam kuptuar asnjëherë. Ti me origjinë nga prindri dje edhe nga Korça, pra nga lindja e Shqipërisë. Unë jam 75% nga Juglindja, Korç Leskovik. Leskovik. Dhe 25% nga Kavaja. Nga Kavaja apo nga Shijaku? Kavaja, por emri i familjes në Kavaj është Shijaku. Emri i kujt? I familjes time në Kavaj. Pra nuk është se njerëz të tukaj jetuar në Shijak. Unë kam jetuar në Shijak sepse baba im u transferua të punon në Shijak. Kjo është lidhja. Unë kam jetuar në Shijak dhe kam vajt 4 vjetë në Shijak. Një pjesë e njerëzve mendojnë se unë kam lindur në Shijak. Dhe ti ku ke lindur? Kavaj. Fëmia jote, kur them fëmia, nga lindja dhe në moshën 12 vjeç, ajo është fëmia, 13 pastaj. 4 vitet e para unë kam jetuar në Kavaj, kam qenë derm me Alfred Mosiu. Dakor. Edhe më pas sa ishte këshilltari i tij? Kam qenë bashkëpunëtor i tij ngushtë, sidomos gjatë periudhës. Ose dhe Alfred Mosiu, atje jetonte në Kavaj. Po, deri në 78-ën ai ka jetuar në Kavaj ose diku, se mbaj mend saktësisht se kam qenë i vogël, 76-a, 77. Dhe në 78-ën e kemi lëvizur dhe babai im është vendosur, ka punuar në Shijak dhe nëna ime në Shijak dhe unë jam rritur në Shijak. Kam bërë shkollën. Pra ti je rritur në Shijak. Kam bërë kopshtin dhe shkollën 8 vjeçare në Shijak. Te katër rrugët e Shijakut. Jo, në qytet Shijak brenda. Në qytet brenda. Jo, katër rrugët kanë qenë në periferi. E di ku kam pas shok klase dhe do të them dy emra të famshëm. Altin Micin, e famshëm. Se njoh. Rroba Qepsin që bën rrobat, rroba Qepsin më të mirë në Shqipëri. Është rroba Qeps Altin Micin. Po, është ai që bën ato të ekipit kombëtar edhe është ashtu. Ah, dakor. Dhe kam pas dhën kopës dhe klas dhe Astrid Avdylin e famshëm. Asit Avdyli. Po ky kush është? Ai që këta e akuzojnë si banda Shijakut etj etj, që unë. U Avdulët, Avdyli apo Avdul? Si Avdyli, ata ka Avdyli. U mos është ky që akuzonin këtë pra? Jo, ai është i vllai. Jo, mos është ky pra që akuzonin këtë, po Gjushin, e. Jo, Niçi është i vllai i Astridit. Niçi është vllai i Astridit. Po Niçi apo si e ka emrin? Me harrova Arrova, do më thëmë, po... E, po Niçja është pseudonim? Niçja është më i vogël se unë, është 10 vjetë më i vogël. Po Niçja është pseudonim, Niçja? Ashtu, shiko, kur je fëmijë, gjithë rasin një tjetër me emër pseudonim. Po, po, sa e bukur të kesh pseudonim, emri e filozofit, e ndoshta e filozofit më të madh gjerman të tyre. Edhe beso, unë e njoh Niçjen që të vogël është djalë i mirë, domos. Po ku është Niçja tani? Në Shijak, duhet jetë. A, nuk ka probleme. Jo, edhe Astrid në Shijak, gjithë jetë, vazhdojnë familjet e tyre. Problemet e tyre, hallet e tyre që i zujë jeta, i kanë sqaruar me drejtsinë edhe. O kulla, dëgjoj Arianin. Po ti ç'të kanë bërë nga Shijaku? Me një fjalë vetëm. Shijaka si ti un kam qenë në kryetari bashkisë Shijakut. Ëh. Shijaka sa po? Një vit e gjysmë. Okej, un them ç'të kanë nga Shijaku kur ishe fëmijë valla, kanë bërë apo ishe shumë i vogël, s'mban mend gjë. Kam mbetur sigurisht, un kam mësuar italishtën në Shijak. Sigurisht. Ka qenë, jo, kam pas pedagog një
profesor vjetër nga një familje shumë e persekutuar, shiakut nga familja Delialisi, Bedrit Delialisi ka qenë një burr i vjetër shumë, unë kisha dhe një lidhje krushie me ta, domethënë nga ana e dajës tim, dhe unë kam mësuar italishtën në një kohë që ndaloi, dhe unë shkoja gati çdo ditë te Bedriu dhe kishte shtëpi aty afër shkollës. Po si e mësoj me televizor? Me metoda. A, më do të thëkë shifë dhe televizor, se me kam metoda dhe televizorin atë. Dhe kam mësuar edhe anglishtën në Shijak, që pastaj vjova në shkollë Skënderbej, dhe mësuesja ime anglishtes ka qenë një super përkthyese, një super zonjë, motra, nusja e futbollistit të famshëm të Shqipërisë atë Edmond Mio. Si i mban mend jetën? Moza Mio dhe motra e ish kryetar gjykatës kushtetuese Vladimir Kristo, ishte korçare dhe ajo. Edhe dy gjuhët që unë i kam basi, kam si shqipen, unë i kam mësuar që në të moshë. More kulla, që e këtë memoria të frikshme, po si mban mend emra pa fund njerëzit që ora si ka mundsi më kulla, o kulla. Edhe ta imagjino që unë kam përplasur kokën Izrael para 4-5 vitesh kam qenë duke vdekur edhe imagjino se sa më të fortë kam pas memorin. Po në Izrael pse përplasë kokën o kulla? Po isha me Barisha Qirin e famshëm, ish drejtorin e shërbimit, edhe me një koleg tjetër që ju e njini, është një kushiri Fidel Yllit, zdoja them emrin Engjëllush Bekteshi, po e them domethënë, ish ushtarak edhe ish Skënderbegas, dhe vajtëm det vdekur. Edhe vajtëm det vdekur ishte Dami Amoht. Ishte janar edhe un bëra një gabim, zhyta kokën, donse unë e dija që koka nuk zhytet së shumë e kripur, dhe mu bën syt me kështu me shumë kripë dhe më dihnjën, dhe shkova që të lahem në dush, aty ishte një dush se ishte mbyllur, një dush në gur. Dhe un kam rëshitur në gur sepse nuk kapja syt dhe kam rënë dhe kam përplasur kokën dhe më zhbër koka kaq. Edhe më kanë çuar direkt në ambulancë në kantirë ambulancë, më kanë çuar në spital në Jeruzalem, kam bërë gjithë ekzaminimet, mendoja se do përfundoja me një operacion kokë, po des zoti dhe nuk përfundova me operacion kokë. Dhe megjithëse kisha kokën, kështu isha edhe me ca miqtë e mi të Izraelit, të gjithë ish ushtarak edhe pjesë të shërbimit edhe me Bariun edhe me këtë dhe Bariu e mban më mirë se un kam qenë trullosur, po di që kemi pinë një 3-4 shishe verë pavarësisht se un isha me ilaçe të tjerë dhe nesër kam shkuar në spital, kam shkuar kur jam çuar në hotel kam filluar të kuptoj dhimbjet e mëdha që t'jepte goditja në kokë. Je njëri perëndisi, prandaj s'm thotë që. Dgjoj kulla, ç'të kam bën nga Italia? Italia është një nga vendet që ti e dashuron shumë. Unë e dua shumë dhe unë jetoj me italianë, është gjysma e jetës time, po kam dy dashuri të posaçme. La Sicilia. Sicilia, Catania më në veçantë. Etna. Etna është një burim energjie, është një nga vendet e jashtëzakonshme të botës. Vulkani po thua. Po, sepse është një mal me 3400 metra, kam çuar dhe vajzën e vogël atje lart para dy vitesh. Ku në një njëtën kohë jetohen katër stin. Pra ti ke detin poshtë është vap dhe lartë është dimri dhe ti duke u ngjitur malit i shef edhe të katër stinët. Është e njëjta gjë si Kilimanxharo në Afrikë. Perësh. Perësh edhe di se kam qenë. Është Sicilia. Dhe un flas dialektin sicilian siç flas shqipe dhe e shkruaj, që është një gjë shumë e vështirë dhe mendoj në italisht dhe mendoj edhe në sicilian se kur flas. Dhe Roma, me të cilën mua mlidh shumë punë, shumë aktivitete të tjera. Sigurisht, po gjithë Italia është e bukur. Unë them që gjithë Italia është një muzej i hapur, është një vend i jashtëzakonshëm. Është adeu imi dytë me pak fjalë. Po kur dëgjon tani këtë, po vetëm me një fjalë më thoj. Kur dëgjon tani këtë aktualitetin, po u futur shumë atje. Meloni, Ramsi për punën e refugjatëve, kështu ti e pro apo kundër? Pro apo kundër kujt? Refugjatëve. Hapi, po sigurisht pro. Ti je dakord të hapen ato kampet atje? Po jo vetëm të hapen, po unë jam dakord që ne të unifikohemi me Italinë, bëjmë një shtet, ne të marrim gjithë standardet që ka Italia, ku ka më mirë për ne? Të unifikohemi. Të unifikohemi për mua ne pjesë e bashkimit evropian, ne duhet marrim gjitha standardet, ne duhet bëjmë një rajon i Italisë, sigurisht duke ruajtur pavarësinë dhe suverenitetin kombëtar, dhe të aplikojmë gjitha standardet e jetesës që ka Italia dhe demokracisë. Ku ka më mirë se kaq? Nga mënyra e veshurit, te mënyra e ngrënit, te studiuarit, te kultura, te gjithë ku ka. Ne aty e kemi. Ashtu dhe grekët nuk na pushton dot më. Momenti që unë nuk mendoj që grekët kanë pas në herë dëshirë të na pushtojnë, po nese. Na trëmbe le dio. Po, nese. Ja ishe batut, o kula, dëgjoj Arjanin. Ure, ti e i majt apo i djatë, jam kurios të di? Për ca qëra jam i majt, për ca i djatë. Po sigurisht që militimin tim politik në Shqipëri kanë pas majt. Ja të testojmë. Kula, liri apo rend? Liri. Liri. Barazia apo hierarki? Hierarki. Hierarki? Sigurisht. Globalist apo nacionalist, kula? Globalist, por duke ruajtur identitetin. Idealist apo pragmatist? Pragmatist. Pragmatist.
Progresist apo konservator, kula? Progresist. Socialist apo kapitalist? Kapitalist, sigurisht. Fashist apo komunist, kula? Mes të dyja, këtë zgjidhje. Fashizmi. Pacifist apo militarist? Militarist. Militarist. Se vetëm ashtu mbrohet paqja. Sigurisht. Kula, Ukraina apo Rusi? As njëra as tjetra. Se? Sepse kanë sak në një, janë njëti popull, kanë jetuar për shumë kohë gjatë, dhe kanë sakatuar popullsinë civile në mënyrë të pa imagjinueshme në mes të Evropës 2024, kur këto probleme mund zgjidheshin në forma shumë më të leta, ku ekzistojnë federatat, konfederatat, demokratë. Po mos nuk i la dikush, apo jo? Et kjo është historia gjatë që okay. Mund ta diskutojmë. Okej. Ema e lekë sutemi atje, po Izrael apo Gaza? Nëse do jetoja në Gaza, sigurisht që do isha dhënë pjesë e Hamasit, por sigurisht që jashtë jeton Tiranë. Se. Por sigurisht që Izraeli ka drejtën e vet të madhe të ekzistojë dhe kjo punë duhet të jetë pa nuk ndodhet gjë këtu te Izraeli dhe Gaza. Ti thash për të dyja, pra nëse do isha në Gaza, unë do isha me Hamasin. Këto zgjidhje. Nga ky pikë vështrim, po them që Izraeli ka drejtën e vetë të ekzistojë dhe paqja në atë rajon do të fillojë momentin kur gjithë arabët ta kuptojnë që nuk mund të diskutohet me ekzistencën e Izraelit. Kulla, Mossad apo CIA? Mossad. Po pse nuk u mendove fare për ta bërë të zgjedhje? Se Mossadi nuk i shet njerëz të vet. Mos. Kjo do thotë që këta të tjerë i shet? Historia ka treguar. O kulla, dëgjoj. Pa fund ke njerëz, unë kam gjithë ca foto dha. Me një fjali ti komentosh të gjitha. Sepse kanë dhe foto të tjera, sepse... Sa është ora, po? Po kemi akoma, kemi edhe... Sa i bje? Edhe 20 minuta ko. Kjo është ceremonia diplomimit në qendrën e studimeve të larta për mbrojtjen, ne jemi në 2000. Po ku është shkolla? Ku tani ledio? Në Rom. Jam diku aty, nuk më shef, fotografia është ngushtuar. Kjo për shumë kullak, kjo duhet futur në rreth, duhet të bënim një rreth të kushin të pusin foko. Duhet ishte bërë dhe në ceremonin e diplomimit ka ardhur zëvëns ministri mbrojtjes në atë kohë, ja ku jam unë aty. Për mua është i pa, është rreshti 2. Jam rreshti 2 pas, po, jam rreshti 2 majtas pas ati generalit karbinjere dhe admiralit me kostum bardi. Po, të pash. Edhe... Aty ka qenë, diploma ma ka dhënë Guido Crosetto, që sot është ministri i mbrojtjes e Italisë. Me cilin unë kam shumë misi. Guido? Crosetto. Sa bukur, është Meloni këj? Po, i partijës Melonit. Dije, po këtu e në Romë, kula? Në Romë, po. Në vitin? 2008. Para... Momenti që mbarove shkollën, që mbarove diplomën? Po, para 15 viteve. Po kjo bullafi që të rëpana, cili është kjo? Admirali... Kjo bullafi që me të kostumis të barë? Admirali që ishte drejtori i madhi shkollës, në më të nivelli më i lartë i profesimit, ushtarak. Ata janë, në qofë se shef në rreshën e parë, janë gjithë nga një forcë, janë gjithë komandantët, është guardi finansa ka një general. Sepse për përqeshë më këta ushtarak? Është aviacioni ka një general, është ushtria ka një general, general Pilozën që është aty, karabinjerët ka një general dhe admirali i... i marinës. O kulla, pse më bëj përqeshur mua italianët kur i shoh të veshur? Jo si polici, policia të lezetshëm, se atë bukur shumë, po si ushtarak. Italia ka një histori gjatë ushtarakëve dhe ka një ushtri goxha të fortë. Tjetër mohabet që tash gjithë perëndimi është këtu një lloj OQ, po Italia ka. E di, po flas shumë si uniform, si ushtarak. Se di. Ha? Se di pse të bëj përqeshur. Janë shumë serioz. Aty brenda ke edhe i shefin e shtabit të Afganistanit. Ha? Dhe aty lart fare ke një nga generalet më të rëndësishëm të Kinës sot, që është një kinezi gjatë, që s'kësha parë kur kineza gjatë, i cili ishte shokë shkollë me ne, ke dhe njërë shumë të rëndësishëm tjerë, që mund t'i përmëndim njërë pas tjetër. Dhe ti me këta njërës i ke ruatur këtë? Me të gjithë. Edhe sot të sedite? Me të gjithë. Ne takojmë njërë pasere, kemi një djalë të ri, cili ishte para të saditës në Tiranë, Stefano Filiçan, që është edhe një ish oficer marine, i cili qëndron në Bruxelles dhe është koordinator i grupeve parlamentare italiane në Bruxelles. Dhe ai na mbledh një herë në 6 muaj, ne organizojmë darka, takojmë me njëri tjetrin, një pjesë e tyre ka ndalë pension, një pjesë ashtu, po takojmë me njëri tjetrin dhe mbetemi në kontakt. Ej, vazhdojmë ledio. A, këtu jam në Marshall Center, a i që është në krahun tim. Me të thuash vendin? Marshall Center, jam këtu në 2007, besoj se mbaj më në tamam, jam me
jam në Marshall Center në Garmisch Partenkirchen, kuptohet është bazë amerikane. Është bazë amerikane dhe ai që është në krah tim aty është ish zëvendës drejtori i CIA-s, i cili ishte edhe udhëheqësi i grupit. U është kulla tani këtu një sekondë valla. Jam këtu. Ah, ja, ja, po je majtë as fare. Dhe aty në krah të këtij zotërisë është ish shefi shtabit të ushtrisë Libanit, ajo zonja është nga Palestina, pastaj ka një general amerikan, ka komandantin e forcës ajrore të Kamerunit, ke komandantin e ushtrisë Ganës, ke një të shërbimit sekret të Azerbajxhanit, ke një të shërbimit sekret të Ukrainës, ke një shërbimit sekret të Austrisë. Pra, vullat troshë më bëndi dhe të kje shërbimit sekret, vase, nuk ka se si ti ndodhërsh rastisht. Shkolla, të shqyqë, më s'po tema, ta janë puna grada që kanë bërë, s'po ti ashtu, janë... Po këta, tani... Këtu ka pagurë ambasada amerikane për mua, këpëton, edhe shkolla... A se vëndë dyshimo, ba, po, e kam fjanë, këtu, këta, këti thua këto detyra, këto detyra i kam marë gjatë kohës jenë edhe foto, apo mbrapa? Para mbrapa, këpëton. Karrierë, karrierë. Pra, ti nuk e shërbimit, ti nuk e njeri i shërbimit dhe shqiptare, ku ba, le ta themi, apo? Jo, kam marrëdhënie të mira edhe me gjithë miqtë e mi që punojnë në Shish, por unë kam qenë këshilltar i sigurisë kombëtare në presidencë dhe për këtë arsye unë kam bashkëpunuar edhe me shërbimin e ushtrisë dhe me shërbimin e shtetit, edhe me... Pra ti ke certifikatë sigurie, kula? Kam pasur disa herë certifikatë sigurie e fundit, certifikata ime sigurisë e fundit është para 6-7 vite kur kam vajtur në kolegjin e NATO-s. Këtu jemi të kolegjin NATO-s? Po, në Romë, pasi të kolegjin NATO-s nuk të lënë që të bësh kolegjin pa certifikatë sigurie. E pra, pa dëshë pra sigurie? Sigurisht, ato rinovojnë njërë 5 vjetë, si pas asaj që të bërë. Qa kemi në gjithë tjetë le dion nga kulla, nga historitë e kullës, me personaje misterios? Me dy kryeministrat. Tani, më fali sekundë, kje me Dalemën? Me Dalemën dhe Talat Gjaferin. Dalema ishë kryeministri italiani, majtë? Po. Talat Gjaferi, kryeministri aktuali dhe dërsa të zgjidhë qeveriere. Po, besoj që dojtë dhe disa muaj. Po, me këta po, me këto kemi forur dhe gjatë emisionit dhe tjetër, kemi forur për lidhjet. Me Dalema, për shumë, Dalema sa vjeqë është o kula? Dalema 73 vjeqë. Po, mba dhe ime shtetë, është i dobo, të këshu është shumë. Jo, është mirë, po, është edhe shumë zërë. E ke si e Dalema të i Shqiprim, duke? Vjen e i shpesh. Vjen. Po, do të abin vitë e ty njëherë në emision. Po, pra, më ke thënë, është shumë interesant e i Dalema. Po, ja zakonshë. Besoj që edhe u lotë, ka vendosë dalë nga politika aktive dhe bënë konsulentin e... Me kë është mikë të në Tiranë? Vazhdojnë tjetë mikë i Ramës të këtyre? Është mikë me Ramën, ka qenë mikë me Metën dhe me personalitetet tjera, por do më thënë... Edhe me Metën ka qenë mikë më duke të Dalema? Ma dje Dalema ka qenë njërju që suportoj Metën të bëjë kryeministë në vëndë të Majkos në të. Bravo, po. Kur ishte kryeministë. Këtu me Vučićin kula? Kur ishte Vučićin Tiranë para disa vitesh, më këshin zirë të... Para disa vitesh me Vučićin vjen po thuese njërë vitë Tiranë? Jo, këtu jemi para disa vitesh, ku kësha dhe unë e dija ku kështë qenë për drek me Salvinin, se erdi me avionin vetë, erdi nga Italia, dhe i ngeli sepse unë i thashë si shkoj drekat, mirë ishim peshit se unë kësha marrë vesh edhe cila ishte menuja dhe të zuhe qeshura dhe jemi në këtë foto. Po ku jeni në gjëvëndini këtu? Në Rina, sa ka zbrit në avion e ti i qeveritar. Por në ngeli se nuk e priste që unë të dija dhe menu në, kupto? I foli anglisht? Sigurisht. Sepse ti serbisht? E përshneta serbisht, po i foli anglisht. Si është përshneti janë serbisht? Kakos të presidnicë. Kakos të? Valla. Jebi le dio, që foto që të kemi? Me Erdogane. Po, me Sultani. Erdogane e kam takuar për të parë kur kam qenë kryetar i kulteve në 2005. Bravo. Në bërë një summit në... Jo, e kam takuar njërë në Tiranë kryetar i kulteve kur erdi vizitoj Nano. Ishte kryeministë. Pastaj po në të njëtën vite kam takuar në Stambol. Dhe herën e fundit që jam takuar me Erdoganin, nuk është këtu, për është para disa vitesh në Sarajevë, kemi qënë takim me presidentin Meta, dhe a i ka qënë me Sabri Demirin, kemi qënë 3 orë në takim, dhe ka qënë takim shumë ishlirëshmë dhe jërzakonshëm. Erdogani më së shifë që po ka një memori të jërzakonshëm. A se fundë shumë, më së shofë, jo më e shofë të mamën atë? Jo, se duke të shumë si i fjetur e tje, po ka një memori të jërzakonshëm. Po në... Po është e njëta foto kjo më duke të shofë? Jo, është tjetër. Kjo është Marshall Center, kursi 2. A, bravo. Po janë të njëti personaje përgatë? Jo, janë të shpikur... Amerikani ishtë njëti kjo me përqe? Jo, Amerikani ishtë tjetër dhe kjo është Amerikani CIA-s, një ishë operativit CIA-s, që nuk i shpjegon dhe mirë detyret, po kështë qenë gjithë tjetër në operativ. Në kratë tim është shefi shtabit Malit, në basmeja është drejtori shërbimit sekret Kazakistanit.
ai tjetëri është po nga Azerbajxhani, ai mbrapa asaj zonjës, asaj generalit së gardës amerikane është një nga drejtorët e policisë më të rëndësishëm të Ukrainës. Ai në krah është ambasadori i Armenisë sot në Brazil. Ai mbrapa është një oficer marine francez, atje lart është një oficer marine portugez. Ata dy lart, ai mbrapa. Po mbaruan e, se sa janë atë që vërtet shumë. Ai mbrapa është një diplomat hungarez, ai në qoshe me mosteqë është. Janë më shumë këta që thua ti se sa ata në foto valla. Po i ke aty. Por kë po flet? Po ti përshkruaj aty. Po jo, një sekond, po janë shumë kulla. Ati janë maksimumi 4. Jo, jo, jo. Edhe 4-8. Jo, jo, jo. Edhe 4-12. Po ti mbaruan domethën, kaq janë se nuk. Pastaj i madh që jam morbur. Dgjojmë atë që janë të gjithë shërbimeve këta. Po çërbime. Po kulla, po një pyetje më pa. Të gjithë dyshojnë që ti punon për shërbimet. Tani, jo, unë punoj për veten, nuk punoj. Për veten. Si të lejohet dalësh në ekran? Lejohet, unë s'jam, s'kam ndonjë detyrim, nuk kam ndonjë ashtu. Jam njëri i lirë, ta thash, pëlqen liria, kuptoj. Se ndryshe do isha bërë ministër, nuk do ishim po sot. Po atëre është rastësia, se nuk është rasti pra që ti gjithmonë njihesh me këta shërbime me bukullat, njihesh me njerëz. Po kam studiuar në shkollë me ta, se shef si jam, kam studiuar. Sepse shkolla jote duhet thënë është një shkollë ku normalisht mund të bëhesh dhe shef shërbimi. Po sigurisht. Po ti nuk e bën asnjëherë. Mund të bëhesh edhe general, mund të bëhesh edhe ministër mbrojtje, mund të bëhesh. Unë s'kam dashur të jem. S'kam dashur të bëj ministër. Çan si mendon ti, sa kisha pas mundësi të bëj ministër? Mund të bëhesh e pafund në lidhje që ke po. Po. S'kam dashur, kam preferuar të rilje. Sepse nuk jet tafmaqar. Po, falenderoj Zotin për gjitha mundësit që më ka dhënë dhe për gjitha gjërat që më ka dhënë. Po, ja, prandaj e i lezesh. E shkon se i mirë që me këmë tokë, falenderoj Zotin për mundësit, se njerëz dhe arën nga në njerë që sot jemi, sot jemi. Eli Cohen. Këtë e kemi zirë të emisioni, po. Po, është ministrë e energjisë të shë. Ka, vajtë energjia, se kështë e jashtëm. Po. Eli Cohen, po. Nuk e ofem se nga ashme, thonë shikoni ato yllin nga mbrapa. Ishte ministri ashtë Mizraelit. Po, pra. A, këtu jam kryetari i kulteve me Fatos Nanon, kur bëm deklaratën e angazhimeve përbashkëta me krerët e bashkisë fetare në Hotel Rogner dhe ka qenë një nga gjërat më të mëdha që vazhdon sot e kësaj dite, me cilët unë krenohem shumë sepse është periudha e kryetarit kulteve me veprat e mëdha që bëm për bashkëtesën fetare në vend, marrveshjet me Vatikanin, marrveshjet me tjerët dhe ka qenë një periudhë shumë e mirë dhe unë falenderoj shumë Fatos Nanon për mundësinë që më ka dhënë atë. Tos, qoftë na shikon. Të doli emri dhe fytyra. Po le dio. Çfarë fotosh tjetër kemi nga kulla? Me personazhe që njeh kulla. A, dëgjoj tani. Kjo foto kështu shumë flu vlla. Ëh? E kjo sa flush kjo foto, është foto vjetësh, se i ri dhe i dobët që ti këtu. Ka let me shali është. E po prit një para se të kalosh këtu vështi. Ledi, ti ç'bëri? Mm. Shikoj ndryshim. Shikoj atë foto, mos iqsi. Edhe do të them pasaj si e bëri. Jepi Ledi. Ah, inteligjenca artificiale çan. Jei papar. Inteligjenca artificiale çon. Shive si e pastroi foton komplet. Vura një herë dio siç ishte? Foto e vjetër e para sa viteve ka qenë kjo okulla. Kjo është në vitin 2006. Pyta. 2006, 2016. Hamas si sa kishte fituar zgjedhjet në Palestinë. Hamas sa kishte fituar zgjedhjet. Është në Damask. Tani ja dhe foto që bëri Ledio me IA. Tipi kush është tipi? Khaled Meshali është në atë kohë ka qenë lideri politik i Hamasit, sot është numri 2, është drejtuesi i marrëdhënieve me jashtë Hamasit dhe qëndron në Katar. Si drejtuesi i marrëdhënieve me jashtë, është ministri i jashtëm? Nuk ka ministër, Hamasi është një lëvizje dhe ka një përgjegjës. Po ka, a janë një parti ata? Ka dhe qeverinë, a qeverisin ata? Ata qeverisin Gaza, këta janë jashtë, janë drejtimi politik, është ka politik. Katar. Ky jeton Katar, në atë kohë jetonte në Siri, këtu ka një marrëdhënie, ka një histori shumë të, do të tregoj, shumë të veçantë, këtë në vitin diku nga 97-98 ka helmuar Mosadi në Jordani, në Aman, i shkuan si gazetar, për t'i bërë një intervjist dhe helmuar me polonium, me virus, dhe ka qenë 3 javë duke vdekur dhe kuptohet që mbreti Jordanis i cili ju quan sepse është njëri me shumë influencë, ju quan gjithë palestinezët që jetojnë në Jordani 60%, thirrën në telefon Netanyahu, ka qenë kryeministër, dhe i tha, të lutem, tha, më jep antidotën, tha, se ky po vdiq që do kem revolucion këtu brenda. Dhe Izraeli që e helmoi, pastaj çoi ilaçin, për ta shpëtuar ilaçin dhe e shpëtoi. Dhe vitin më vonë un ka marrë vesh kush ishte ai agjenti sekret që shkoi si gazetar, i cili është një miku im, po unë përmend dot emrin. Kështu që më ka thënë Zoti të njëjtë dyja palë. Po pse janë, është takuar këtu me Elmusin e vetë?
Jo, ky jo, un jam takuar me Elmosin e ti. Po ky, dikush e ka lmuar? Po, sepse ishin gazetar, ishin aty, vajtën ta intervistoj në hotel. Ishin gazetar, bëni si gazetar? Bëni si gazetar, po. Po, u akredituan si gazetar, vajtën ta... Po, ta që e lmuar në kula? Me një nga këto lëndët biologike, kështu, një agent biologik. Mosadi? Po, Mosadi. Pra jo vetëm rusët e lmuarin, dhe Mosadin të lmuarin. E të thë Mosadi. Ha? Puna e shërbimeve i takon, në kupton? Perë, është kësori e shërbimeve, qa perë, qëfar eksitimi është. Ja këthejmë pas pak me kullën e. A që nga bërë e kullën e të shërbimeve, që nga ke kajtë. Dhe nuk e di, kam baruar fotot apo jo, le dio, me kullën, që ishin duke folur. Po, kjo është Mike Pompeo, po. Mike Pompeo ishë drejtori sjes dhe ishë sekretari shtetit. Dhe kjo ka qenë para një vitim duket? Para dy vjetës dhe... Ti ke bërë takime ti ka zgjatur më shumë se sa gjysmëore. Një orë gjysmë. Një orë gjysmë. Dhe çudi e madhe pra. Dhe do unë mendoj që shumë shpejt do kthehet me Trumpin, do jetë një nga njerëzit kryesorë të administratës. Se nuk është me Trumpin këto moment. Janë në njëtën partide, ky është një nga njerëzit më influent, po Mike Pompeo ka, duke qenë që ka një origjinë qartë italiane nga Abruzzo, shumë afër me Villa Badesën ku jetojnë arbreshët. Mike Pompeo është një njerëz që ka një influencë shumë të madhe te NIAF-i, te komuniteti italian në Amerikë. E cila është një federatë shumë e fortë dhe ka një kontribut të jashtëzakonshëm në zgjedhje dhe si njëri i fortë i republikanëve dhe si njëri i lidhur fort me lobin italian. Si më thanë që është prish me Trumpin apo janë llafe kot? Po Trumpi ashtu e ka shprish me gjysmën e partisë, pastaj ata bashkohen kur vjen fushata bën gjithë bashkë. Për këtë arsye amerikanët janë serioze, nuk është se prishin institutin e tij, kështet grupsh. Marve. Aha, Albano Garrizi. Albano e du fort është. Albano Garrizi për ata shqiptarë që nuk e njohin sepse Brezili nuk e njeh. Po është një nga këngëtarët më të mëdhej, është edhe sot kësaj një nga këngëtarët më të mëdhej të Italisë, është i dashuruar me Shqipërinë. Përveç që ka shtetësinë shqiptare, e ndjen veten shqiptar, është njeriu që na do pa asnjë interes. Po u nda nga ajo gruaja kulla? Jo, tashi ka të dyja një shtëpi, se ka bë ka një rencë të madhe atje në. Po ka një tip ferme po. Po, edhe aty ka bën një shtëpi njerëz dhe një shtëpi tjetër. Edhe jeton me të dyja? Jo, ai jeton vetë, ato jetojnë me fëmijët e vet secili. Po mi po bëhen me njëra tjetrën. Po bën kështu darka, kanë bën familje të zgjeruar. Si veshja mes djamit, domethënë. Jo, më po s'ka lidhje me dyset. Tani ky është, ky nuk është ashtu, po i ka bashkuar dyja gratë. I kanë bashkuar, i bashkojnë fëmijët se janë të fëmijët e rritur tash. I rrezeshëm. Po ti po gratë ja njeh ti kulla? Po kam një Loredanën, ndërkohë një fëmijët, një Loredana është kjo këngëtare tjetër. Po një fëmijët, një Rominën e cila është. Ajo Romina është Rominës. Romina Junior. Tani ky ka pas grua kë? Romina Powerin dhe Loredana Leçizon. Ka thënë ka qenë këngë duhet Loredana për te apo s'ka lidhje? Jo, është tjetër gjë, Loredana për te është tjetër gjë. Edhe ky më duket ti dhe ti ke shumë mik të Albano dhe ky sa vjen në Shqipëri të merr ty telefon. Po Shqipëri kur jemi në Itali e mora së fundmi se shkoj me punë një miku im në Moskë dhe Albano e duan shumë në Rusi. Po situata në Moskë tash është linja me perëndimin është. Po qartë, qartë. Është merr i madh dhe unë i thash Albanos të lutem mandimoj çik të mikun atje që sepse ka një kështu një veneracion për Albanon atje. Edhe për Toto Kutonjën që ka vdekur. Gjynash, këtë vdikja ajto. Dije, o kulla, se shtë do thoshja unë? Ja ke Pier Ferdinando Kazini. Dhe pak, baroj. Ja se i shkoj të e qikë, se më po më erdi i mesaj më thot ku je. Ja, jam me kullën i dhe pak më baroj, jam me emision po. Ke Pier Ferdinando Kazini. Po pra, ky Kazini tani dhe ky politikan i lartë ka qenë në Itali apo jo? Është akoma? Është presidenti i komisionit në me Senatit dhe parlamentit që bashkojnë gjithë deputetët. Ky është i djathtë kulla? Ky ka hyrë si i qendrës, ka qenë djathtë dhe tashi është si i majtë në parlament, se është nga zona e Bolonjës. Po është deputet ky? Po, është senator. Senator, senator. Dhe është njeriu që ka 37-38 vjet në parlamentin senatit italian, ka qenë kryetar parlamenti, ka qenë zëvendës kryeminist, është burë shumë i ditur dhe simpatik, e mbi gjitha është një dashamirë si shumë i madhë i Shqipërisë. Po që të ka lidhë me këtë okullë? Misi, unë jam njëri që kryoj misi. Kryoj misi edhe imban. Nuk e se misi duhet në të kenë gjithmonë nga interes në mrapa, se atërës është më misi. Nese, po, të ka lidhë puna, jo interes. Sigurisht puna më ka lidhë. Dhe pasaj vazhdo në misia? Po vazhdo misia dhe unë respektoj shumë. Ja, këtë këti që mua më qudit shumë, që ma heq përpën, këtë pjesën që nuk ke një argent që je korekt me njerëzit i ashtu, të këtu s'kam këtuar asë një, e them, të të kesh nervat fort, Allah. Ka bërë një libër shumë bukur dhe madhuroj, dhe unë, kur shkova vjetë në Afrike, kam lexuar dhe përsej shkova me WhatsApp dhe i thash ta lexova gjatë gjithë udhëtimit. Na urdo, ju bën dhe surpriza të tila, da knaqen shumë kur e ofu. Po lexova ishte vërtet interesant, se është jeta një njeriu të till. Opa, këtu ku jemi, ula, në Afrikë? Këtu jam në vendin më të varfër të botës. Ku? Në Somali.
Somaliland. Somaliland. Jam në Argesa. Dhe ai është ministri i bujqësisë, shkova për kompaninë që punoi konsulent në Londër për. Kjo është tani nga fundi më duket, do të ishin tani afër thonë. Para 2 vjetësh. Ah, dy vaka, a ka 2 vjet. Edhe shkova për të për drithrat. Për drithrat, pasi ki parasysh që Afrika problemi më të madh që ka ka drithrat dhe ujin. Ne kemi ne Shqipëri jemi të bekuar, nuk kemi probleme të tilla. Ky është një nga vendet më të bukura të botës, por shumë i varfër sepse është komplet i that, është në shkretir. Dhe ka mungesë ushqimi dhe ka dhe mungesë uji. Gjëja që shikoje në mënyrë të jashtëzakonshme në rrugët e qyteteve dhe qytetit ishin dhite bardha, të cilat hesnin rrugëve kështu, domethënë hanin dhe plera e tjera dhe ata mishin e dhise dhe qumshin e dhise konsumojnë në mënyrë të jashtëzakonshme. Dhe nga ty kam vajt pastaj me makinë në Hargesa, në anën tjetër ke parasysh ku janë tuthët që godasin në të kushtit. Kuthët në Jemen që godasin. Po, normal, po. Po, unë kam vajtë në anën tjetër, në bregun tjetër këtë të kanalit, aty ku del në Oqeanin Indian, ku Emiratet kanë ndërtuar një port të ri, dhe synojnë që të bëjnë dhe rrugën që do të lidhë tani me Etiopin, pasi edhe Etiopia, edhe Somalilandi kanë problemin e madhë të transportit, të trenit, të makines, për të siguruar ushqimin që anë. Nuk e di a kemi komo të vazhdojmë me foto të tjera, e di apo? Ja. Të pëlqej si arab, ëh? A ça, perle, si arab, një dhe këtu një gjan Depardjes, Gerard Depardjes shkret. Të pëlqej si arab. Ej. Është falko, është fajkoj që është është shpendi kafsha që identifikon arabët, sepse ata në shkretir kanë jetuar, kanë punuar për fisë, është foto e vjetër që këtu. Ka një 8 vjetë përse. Po ku je këtu, në zhvëndje? Tu jam në shkretirë diku afër Omanit edhe... Në Arabinë Saudite? Jo, në Emirate. A, në Emirate. Perën, je pilet jo. Op, me papën. A, me papën. Këtë së më të më bithë. Papën, unë të kam thënë e njo, e kam takuar për të parë në Argentinë, kur ka qënë thjeshtë arqipeshve profesor. Dhe gjëja që më bëri për shtypje, për të fjallë tu 8 besoj, 2009, se mbaj mënd të herën parë, kështë në Argentinë, dhe në Argentinë e quani një italiani, kardinali italian, një itali i thoi në Argentinë, se kërë ka nënën dhe babajnë ka nga Piemonti, nga Afrëtorinos, nga zona e Astit aty, dhe është fati emigrantve, që në vëndin e vetë i quajnë ashtu, dhe kërë është fëmi emigrantës, dhe unë aty jam duke thënë, të kujtojt kërë jemi taku për herë parë, sepse dhe atëri pa të thënë kështë, më kështë të thënë gjithmonë që të shiroj të vizitoj një herë Shqiprinë, kërë është një nërë disa takimet që unë kam pas me këtë papë. Ti shkërë të akon shpesht të ogullë? Herë pasere, është përmendimin tim është pas periudës madhe të Vojtilës që ishte krau konservator Opus Dei. Me Vojtilën ti nuk u takove do? Jam takuar, kam qenë dhe në funeralin e ti. Bashkë me 4 krerët e basive fetare, kam qenë zyrtarisht në funeralin e ti, kam qenë rresh parë, mbas babareshatit. Në Selim Muqën, në pas të bareshatit. Edhe, aty i them të kujtojt kërështu dhe i fillon dhe qësë është momenti që i kujtojt, do më thënë takimi i parë. Po nuk është të ke për vetëm kaqë biseda, bjo? Apo aqë flitet? Aqë flitet, nuk është mund të plasë shumë gjerë me papën. Ki prasu që papa është i pare 1 miliard e gjusë njërëzë. Këtu jam nga... Këtë pilot avioni? Po jam duke vajtur nga Zimbabwe në Afrikë Tjugut. A, dakord. Dhe i e ka emrin Enver. Dhe unë e pysi, thëmë, qëne Enver, ti, thëmë. Aha. Thotë mu, nga i e, thotë, tu nga Afrika, thëmë, po qëne Enver, i thëmë, jemi shlumani, jo, jemi kryshterët. Po qëne? Po baba im ka qenë komunista, ka qenë një president anë nga Evropa që ka pasë emrin Enver, dhe më kam vërë mu. E shikon? I këshin vërë emrin Enver Hoxhës. Per, pita. I e vërtet se jemi në fund, do doa të përgjigje shpare me një fjallë. Në dyshë nuk e kapim të bjerë gongu dhe... Oke. Atere, më thuaj kullat lutem, po me një fjallë vetëm, pa komende fare. Më thuaj lutem, cila është pika jote dobut në jetë? Nëna ka qenë gjithmonë. Jo, pika jote dobut në kuptimi dashurie jote me e madhe. Pika jote dobut vërtet si dobësi, cilë është pika jote dobut në kuptimi pika e keqe që ty nuk të pëlqen. Alergjia. Kur më zë alergjia dhe sot në kuptimi alergjia, unë bëjmë keqe. Po pika jote me e fort? Vullneti.
Kulla, cila është fjala që ti nuk honep s'dot, që nuk do ta dëgjosh? S'mundem. S'mundem. Shqiptarët e thonë shpesh s'mundem. Mm. Cila është fjala që thua më shpesh? Bëm vaki. Bëm vaki. Me shqiptarët bëm vaki çdo gjë. Kulla, çfarë të ka bërë për të qarë për herë të fundit? Kujtohet kur ka qenë herë fundit që ke qarë dhe për çfarë? Që ke qarë vërtet apo jo që ke qarë nga gëzimi, po ke qarë dhe je prekur? S'më kujtohet. Se ti nuk paraqen, nuk paraqen. Mm. Po për qeshur? Sot ka qenë herë fundit. Me kë? Me ty. Kur më? Ja po qesh. A tani, po dakor. O kulla, a je i pasur ti? Mjaftueshmërisht sa për të pasur një jetë mirë. Mm. Shumë mirë domethënë. Po i lumtur? Falenderoj Zotin për gjithë mundësitë e mëdha që më ka dhënë dhe më ka dhënë kam një lumturi sigurisht. Mm. Kulla. Do të dani ca foto tani në ekran dhe ti nuk do bësh asnjë koment, thjesht do ju bësh një pyetje. Patjetër. Në rregull? Atje ku s'ke, ku nuk të vjen pyetje, thuaj vetëm një ku diun, një frazë. Një frazë, një koment, një gjë. Pa merak. Atje ku s'ke thua kalojmë. Pa merak. Ç'është problem? Fillojmë letjo? Quhet fotokoll kjo rubrika brenda 60 minutash. Patjetër. Fillojmë letjo. Ja, e fillojmë nga papa atje ku e lam. Po pse nuk u bëre pap në 2000? Po gabim Francis? Është në anglisht Francis, sepse ka për anglisht Francisco. Pse nuk u bëre pap kur ndroi jetë Vojtila? Ishte kandidati kryesor, por nuk pranoi të bëhet pap. Dhe bësh pyetje, mos jete përgjigje. Po pra pse nuk u bëre pap? Pse s'u bëre pap? Në atë kohë. Kur iku Vojtila nga jeta? Bukur shumë. Jep radio. Opa, Massimo D'Alema, ish kryeminist italian, senator gjithë jetën, ku diun. Pse ikë aqiri nga politika? Sepse si dashamirës si Shqipërisë unë mendoj që do kishte dhënë kontribute të jashtëzakonshme për të afruar Shqipërinë sa më shpejt me BE. Se pra pse ikë kaqëri? Po. Jep radio. Georgia. Pse bëre divorc me burrin, ai vetëm shaka po bën. A, sa bukur, a, që ishe me atë femën tjetër? Po jo, për bënde shaka në televizor, nuk e se po... E bënde më morë, thua ti. Po, të shi, pjesë e botës mediatike. Ore, është simpatike kjo, po më duket mua? I këtë Berlusconi le tjo, a është fetike nga Meloni. E, është simpatike kjo, më duket mua? Është, po është shkurtu shumë. Po, më mi ishe shkurtu? Po, është shumë simpatike. Gjatat janë të vështira, po të menadzhuar? Po, është shumë simpatike. Perl, qarë perl kjo Meloni. Opa, Berlo, i shkreç jiku dhe Berlo, si ishtë njeri jëtë. Silvio... Po të nëmë, i bërë, oja bërë Melonit, po. Ka qenë dashamirë shqiptar dhe më vjen keq dhe do të pyse po të ishe gjallë, pse nuk bërë një vit në Shqipëri se këtë turizmin e madhë italian dhe këtë turizmin e madhë botëror do të këshim patur në kohën e Berlusconi në Shqipërit dhe nuk do këshim bërë 5 minuti. Erdi dhe në Sazana i Menano, po i thanë që nuk ka uj, pra. Po jo, ta bënde në Vlorë, ta bënde diku tjetë. Base ka kuptua Berlusconi që si aplente, opa Putini. Pse nuk një Kosovën shtetë pavarë, do kështë pasur mirë njojën e një kombit të tërë, kombit shqiptarë, dhe nuk do ishim në këto ujrat të armisis. Interesante. Lavrovi, e ka taku Lavrovi. Qa personaje. Pse kur erdhe vjetë në Macedoni, sulmove Talat Xhaferin për flamurin shqiptarë që në bandën të avolinë sekretarë parlamenti. A Mosval dje se do bëjë kryeministri arshëm shqiptarë? Pse ka qenë Selaniku? Jo, ishte në Macedoni, në Ohër, në Shkup, në Macedoni e Veriut, po. Ja, dhe këtë përdori më angri me këtë, do të ashpiti me këtë në kulla. O, do jemi protokollarë dhe në fundë, o s'ka. Po, këtë drejtë. E, bukur pjetja. Bibi, ore me Bibi, a i dhe kuar me Bibi? Po, po pëse s'ke foto, kulla? Disa herë. S'ke bërë foto me Bibi? Kam bërë, po si diku e kam. Ja, duhet një foto me Bibi, o qa po thonë më dha që po arestohem, duket? Po, jo, Bibi gjithjetën ka pas probleme me drejtsinë. Po, pra po. Qa fityre ka e këtë Bibi, o kula? Qa pyte e Bibi? Bibi do t'i bëj pyte, pëse para 6 vjetës, kur fiksove vizitën të në zyrtare në Tirana, e anullove në minutë fundit? E di t'i përgjigje? Unë e di, po duhet t'i bëj pyte, se di, shale e atë qonë ambasada, kështu. Bëja dhe njerë? Pse anullove vizitën të në zyrtare të anunshuar para 6 vjetës në Tirana, minutë fundit? Që lidi me Ramsin, jo? Së mund të thëmë. Jepi të tjo. Up, nga Bibi dhe Pamiri. President, pse nuk durove dhe pak të filloj e luftën me Sali Berishën, se sot do ishe kryetari Partisë Demokratike dhe gjërat Shqipëri do këshën shku ndryshë? Po është qefri, është tip qefri, o nuk do të bëj luftë, e vërre?
Po, po e filloi luftën me Sali Berisha në më kur ishte president. Sot do kështë trashguar Partinë Demokratike. Ti e beson vërtet? Po, unë e besoj. Po, jo, gjërat, nuk janë, gjërat nuk janë me sikur. Po, jo, kjo Bamir që njofëm, ova. Një Bamir tjetër, do doja ti të ishte, po. Kjo Bamir që njofëm, jo. Në the pytje i bërë pytje. Në mirë, pytje është regullë. Ta një kopë dhe unë sa arroj. Pas të doja bëj nga afërt. Arroj, po pra. Ta kohë e mirë pasere. Po pra. Që vje pas Bamir, le djo? Alfredi. Si ka fityrë në Alfredi. Komandant, pëse kur le... Presidencën nuk ju riktheve Shoqatës Atlantikut. Shqipëria do kishte pas nevojë për kohë gjatë të kishte një organizëm të tillë çfarë pyetë ka gjatë apo? OIF bilaterale, sepse ne i kemi jo të njëjtë krah ose tjetër. Pra, pyetja është, se po se kur le presidencën nuk ju riktheve Shoqatës Atlantikut. Ora, si po një pyetje kështu vëllai, m'falni se zuan ndryshe se kjo pjesa jote, po një pyetje pak më njerëzore, më jashtë tyre punëve që kanë pasur. Se unë njoh shumë nga afër familjen Mojsiu dhe... Po prandaj... Prandaj po të them që kjo pyetje është shumë e rëndësishme. Mirë, po për shumë njerëzi që ashtu janë kurioz, kjo për shumë qefri i madh i ushqimit, e diti apo jo? Kjo vdes në hajt, vla. Më ndoj se bëjnë e pyetje për ushqimit i këti? Jo. Jo? Jo. Sa serios që janë këtë është egzageruar, po njoh mirë... Po sa i madh që janë morë, shiko nuk të rëshket, edhe pëtani tani kjo nuk kanë si pushtet e kështu, prapi korekt me njerëzi. Shiko... Edhe kjo të mban të zotri. Babai Alfred Mojsiut ka qenë mik me gjyshin dhe me stërgjyshin tim. Edhe Alfred Mojsiu është mik i babait tim dhe ka qenë dhe komandant i babait. Dhe keni jetuar, kemi qenë komshi. Dhe kemi qenë derë më derë. Dhe këshuria Aleksandra Mojsiut kë? Po. Up, Tosi! I le zeshëm, Tosi. Qa pyte i bje Tosi? Se le politika në qëri. Dakor. Talenti e zakonsh. Pa parë. Prezidenti aktual, Bajram Begaj. O doktor, kur do nxehesh një herë? Se ky është doktor Bajram i profesion. Është jashtëzakonshëm, mjek i jashtëzakonshëm. Është kirurg më duket. Edhe kirurg. Jo, është o kirurg, o jo. Gastroenterolog, po edhe kirurg, sepse apo edhe ajo që bën mini invazive, po. Kështu se pashë të nxehesh i the? Po. E pashë ditë ishte këtu në qendër të Tiranës, afër stadiumit të arena këtu me dy patigarë që rinin shumë larg, pa ta zgjuar si patigarë, pa me tuta të kryshit. Del her pas e bën. Edhe e pa shu i veshur normal, me një xhaketë kështu. Po, po, po. Jo, kështu. Po. E po ikte andej nga liçeni. Po. Del vetëm bënesje. Po. Po gruan ku e ka? Aty e ka. Po pse se e pash vetëm pra? Del edhe her pas herë me gruan. Me Armandën. Është tip i qetë, ha? Po. Ua. Telat Xhaferi. Është Talat, jo Telat. A, e ka Talat, po. Okay. Ndjes. Tani se korrigjojm dot. Talat. Po. Kryeministri aktual që është zgjedhur në Maqedoni e Veriut, derisa të bëhen zgjedhjet. Zgjedhjet po bëhen, mbarojnë pas 9 majit, ky do rritë sa kohë Talat. Talat a do ta provosh bësh president? Se mund të ndodhi? Në të ardhmen, thënë. Ah. Dakor. Lir Meta. President, pse e besove Lulzim Bashën kur ti vetë e thoje edhe publikisht edhe privatisht që ky të gënjente për orën? Interesante. Doktori. Doktor, do t'i bëj të njëjtën pyetje që i bëra kur erdhi këtu. Pse ti vendose të mbash Lulzim Bashën me çdo kush kryetar të Partisë Demokratike kur e dije që ai do të ishte sërish humbës dhe e çoi situatën atje ku e çoi. Dakor? Jepi Erion. Opa. Erion, pse nuk qëndrove me lëvizjen tënde GNT9? Sot do të kishim patur një qendër në Shqipëri politike dhe ti do të kishe qenë ekuilibri kryesor. Të shikoja më shumë si një përfaqësues si i rinisë dhe qendrës sesa një socialist i devoç. Do të bësh një pyetje për aktualitetin që po jeton ai? Në SPAK e kështu shtetor. Unë në raport me drejtsinë jam ti e di shumë mirë ç'më ndoj, unë nuk mendoj që drejtësia komandohet nga një krah ose nga krahu tjetër politik. Dhe unë raport me drejtsinë jam shumë i duruar dhe pa par letrat sepse unë jam me parimin italian carta canta, letra këndon. Po, pa par letrat nuk gjykoj dot asnjëherë. Fundi veliajt apo velia kryeministrit, thua ti? Pastaj që ndodhi. Fundin ose dalja nga politika ose qëndrimi politik të jep vota, nëse do ketë vota do mbijetoj.
Spaku e shikon si një mënyrë për të hequr qafe njerëz të politikës, si zgjatim i pushtetit. Unë spaku e shoh që si institucionin që në fund do ndaj ujrat e thashëthemeve dhe nga e vërteta, dhe është e vërteta juridike ajo që do jetë rëndësishme në të ardhmen në këtë vend. Dhe do ndodhë ajo që ka ndodhur në Itali apo në vende të tjera. Dakor. Rand. Kur do bësh rroba qepës? Pse na thua atë? Ka thënë që kur të iki do bëjmë rroba qepës. Po kur të iki pra po. Po më prandaj thash kur do bësh rroba qepës? Kur të iki. Kur të iki ai më. Upa, Erdogani. Po ta i, po është emri ti, i para, po është emri babaj? është emri i përbashkët. Pse vendose të rrishë edhe një mandat tjetër? Besoj që ajo që ka bërë deri tash do ta bënte liderin historik botror. Jo, ai vendosi të mos rrimë. Jo, bëri zgjedhje dhe u zgjodhi një mandat. Ah, dakor, ti thua ta ndërpriste atje? Po. Interesante. Mbreti Zog. Besoj di që kur ka ikur, ka qëndruar tek pararësit e mi në Zëmblak Korçës. Po, pra, më ke thënë ti më këtë. Po, dhe çështja është pse ike, po të kishe qëndruar më burrë, ne s'do kishim pas as komunizëm, as gjë tjetër, do kishim qenë me Perëndimin. E ne dim pse iku ai, mos iku se mund ta vrisin më kulla. Se besoj. Se më shumë kanë thënë. Se besoj do kishe pas popullin me vetë. Po pse iku fuati? Ishte detyruar ai, por nuk i kanë njerë nga qen. Nuk e di, nuk e di. Po të kishe qenë gjallë këtë do ta pyesim. Shkam për tjetër letjo. A, Ismail Beu, po. Pse vendoset të ribësh federat me Bulgarin dhe Turqin pas ishe bërë kryeministër i Shqipërisë e pavarur? Se kjo ishte arsye pëse shkarkoj Komitetin Ndërkombëtar i Kontrollit një nartë 14. Se do të bashkoj me kë? Të ribënde një federat me Bulgarin dhe me Turqin. Po ishte ide mirë për keqës pas të e? Për mendimin tim ishte një ide e keqe, por ai si mason i niveleve të larta, a ka qenë mason? I niveleve shumë të larta, ka qenë 33, fliste dhe diskutonte me nivele më të larta dhe besoj që atë projekt nuk e ka pas thjesht në mendjen e vet, por e ka pas ndoshta sugjeruar edhe nga dikush. Pro turki pa parë ka qenë Serbia. Ka qenë Osman. Osman po. Ka qenë diplomati osmanishtës. E di, e di. Ua, Demi Ashari, masaj le zdjeqë në baza më, shiko si ka kogën më kura. Figura më e madhe që kemi prodhu në shumë vite, do me thëmë. Trimi për parë, thonë kula, që pyte do i bëje bazës kula? Pse nuk i la fëmi ti këtë nga shpia, se pra. U masakronë? Jo, është pyte që i bëjnë shpesht, i bëjnë shpesht pyte, këtu nuk kuptohet fare. Se do së frikon të gjina kalamajt? Up, Hashimi. Hashimi. Hashim, që sa shikon, nga Haga, me kulën jemi. President, pse e aprovove atë gjukatë? Ti e dije që... Pse? Pse e bërë gjukatën speciale? Ti e dije që gjukata speciale ishte pa drejtë dhe pastaj do t'ju godiste gjithë dhe pa drejtësisht. Asi të pyesë është tu pse e bën spakun këta. Po, u Albini. Albin, pse nuk e ndërpret këtë konflikt politik shqiptar-shqiptar? Të ke fundit nuk të bën mirë asë ty dhe... asë atyre në Macedoni dhe asë neve në Shqipëri. Dakor. Alja me... Abasi. Komandant, pse nuk kandidove vetë për president këtë radhë? Do kështë qenë në balotaj me kandidatën e Vëmëroz dhe me shumë gjasti do ishe president i parë shqiptar i Macedonisë. Nësë nuk e landë është? Nuk e di, do të pyes nga afër pësë. Gjej Kastrioti kulla. Pse nuk shpalli shtetin e pavarur shqiptar, po e mbajti principat të mbretërisë Napoli? Asa aqë fëqikisht e i shkreti. Nese kote themu. Bugo shumë. Opa, një i rirë kulla, një pyetje për i rirë kullën. E ke këtu tani, qa do i bësh pyetje, plak? Dhe me këtë mbyllu të emisioni. Pyetja që do i bëj vetës. Jo, ndau nga vetja për i moment, imaginohet që a i rirë kulla është person tjetër, nuk e ti. Ndau për i moment nga vetja, vur një perde, që vur një mur. Pse ke vendosur të rrish largë të qenit minister apo funksioneve ekzekutive? Jo, do përshpjote tjetër se këti adhe përgjimë pak më parë, do të jemë njeri i lirë, Arjante, prandaj.
Kjo që kjo pyetje nuk shkon për Ilir Kullën. Okej, pyetja tjetër është kur do e vizitosh gjysmën tjetër të botës? Asa. Ishim në Rukullën, zonja dhe zotrin, mikun tim të vjetër, gazetar, ekspert sigurie, edhe një pezanat të tjera që Kulla i tha, për gjithë ju që se keni parë, mund të ashtiti dhe zonë Lerir Official, në YouTube gjatë gjithë kohës të emision, Kulla u kënaqa shumë me ty, kjo ishë vetëm një piesë e vogël, 2% e jetës Kullës. Imaginoni se sa kemi për të reguar akoma. Nuk baroni edhe këto 30-20 vjetë këtu jemi. Kur thua, po, ta mamë, kërë me ndonë sa gjatë dhe jemi, Kulla. Dhe mërzitemi. Pse? Jeta është e bukur. E bukur është me bukur, vjen moment. Shqipëria është e bukur. Vjen moment që... Pse? Ne jetojmë thelbin, ne nuk jemi se këta që jetojmë në mënyrë si përfaqësore. Fiks. Pastaj po vjen koha e këtyre, vjen inteligjencë artificiale. Ka ardhur tashmë. Unë vitin që vjen duhet shkojtë bëjë një master për inteligjencë për artificiale në Romë, që të flasë me këta, me publikun tënë të shurë. Bravo, sa të bukur që janë. Kulla ikim? Pa tjetër. E daj do ikim të do rishim e mua tani, apë do ikësh direkt e familja? Do rri. Oke. Miq, ne takohemi të premten e arshme, dere atere, ruani veten toksor, s'keni parë gjë akoma. C'est bien que je vous l'ai trop dit, mais je vous le dis quand même. On aurait pu se dire.